Rrjeti i kanaleve kuluese të Shkozetit ka probleme të shumta dhe komplekse, zgjidhja të cilave nuk duket gjëkundi në horizont. Pjesa më e madhe e këtyre problemeve kanë lidhje me bllokimin e shtretërve të këtyre kanaleve, rezultat ky i depozitimit të vazhdueshëm të plehrave. Në kushtet kur mungojnë krejtësisht koshet e hedhjes së mbeturinave, një komunitet prej mijëra banorësh i Shkozetit i ka bërë skarpatet e këtyre kanaleve vend grumbullimi për mbeturinat urbane. Ato jo vetëm që nuk riciklohen, por përkundrazi, këtu janë shndërruar në një problem me rrezikshmëri të dyfisht. Nëse në verë, flitet vetëm për rrezik epidemish dhe sëmundjesh infektive, në dimër, rreziku i përmbytjeve është kryefjala e këtyre banorve. Ky kanal që kemi neve këtu, neve lagje këtu, nuk në, neve kemi një problem atje, është rrafsuar fare, fare, fare. Nuk ka mundësi fare të ikin, do dalin për tërë rrugicat e lagjes. Në për gjitha rrugicat e lagjes, do mbushëm të fëmijit unë kërrocë dorës i mora i qova kopsht. Ja, fëmijit e djallë, dy binjake i kam 4 vjetëve, i hodha kërrocë dorës, edhe vetë me qisme që i shpura të kopsht. Ja, sot më gjesë, më thjesht. Ja, këshu është gjendja. Ky kanal këtu e pastruan dhe këtu ata, ka ngelur kjo copë këtu. Kur mbushët, kjo copë është gati nja 500 metro, edhe pas e del ujtë, edhe të rruga këtu. Po me keqë është, me ke, të gata shelgjet atje, të gata shelgjet, pa mundra, është pa mundra fare, është ujtë më zadet, këshu. Ka nja 8 vjetë pa pastruar, gjysmin e pastruar, gjysmin këte jo. Ja ku keti. Ha, bravo. Sa problem, a rezikohen banorët nga përmbytet? Po të shi, e përhe këtu njerë nuk është, dhe të shi nuk e më patu, se këto grygët edhe i kanë hapur. Grygët kryesore. Kanalet shoqë që janë plot me mbeturina? Me mbeturina, ase bje gjeni dhe me për atë punë. E ne kemi patu, bide unë kam vajtur vetër në ujësjelët, ne këto kanalizimet, një 2-3 erë, bashkë me tjatër dhe nuk janë interesuar për këtë punë. Po jo shefni vetë, mëse që që bëhet këtu, vetëm ka lamajt, si kaloj këti, zdjetë se qëfar së mundi është marrin. Që ishtë themi tjetër, po shteti e kemi lëmru, tjatër erë, ja, është edhe ki komshia. Kemi shku atje, në hartë kanale është imbarum. Kurse kështu, fashja e zesë. Erdhën këtu e pastruun, këte se kam pastru. Nga krahu jo, nësë këte. Sa rrezikohen banorë dhe komuniteti i madhe kësaj zone nga përmbytet pasi kanali është i bllokuar nga mbeti urbane? Sa her bie shi, kjo zona këte përmbytet. Sa her bie shi. Sa rrezikohen banorët nga përmbytet nga bllokimi këtij kanali? Sa rrezikohen e mërnënë, sa rrezikohen. Sa her bie shi përmbytet ky, së bëndërman në ynën për shpia vile këte. Palera e keqe për vete, për kalamajte, për gjitha. Ta së vendor fare. Sa e rben zje dhe vinë, do të bëjmë kanalin, do të bëjmë asë një zvendorë. Këto mbeturina urbane asë një herë nuk janë zhvendosur nga ky teritor. Sigurisht që veç keq menaxhimit të bashkisë për mungesën e koshave të plerave dhe të operacioneve pastruese, bashkëpërgjegjës dhe bashkëfajtor është edhe komuniteti, i cili i hedh mbeturinat në anë të kanalit. Shtrati këtij të fundit cektohet dhe zvoglohet vit pas viti, duke e bërë real dhe të vazhdueshëm rrezikun e përmbytjeve në stin shirash.